I rrezikohet heqja e licencës avokates Eni Çobani. Avokati e emisionit Shihemi në Gjyq, Eni Çobani mund të përballet me një të papritur. Raportohet se ajo ka thyer bojkotin e avokates pasi është parë nga avokatët e përmetit, teksa ajo është futur në një seancë gjyqësore në gjykatën e përmetit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhoma e avokatisë së Gjirokastrës ka siguruar proces verbalin në seancën gjyqësore të gjykatës së përmetit. Jo vetëm kaq, por kërkohet që Eni Çobani të hiqet edhe licenca, duke i dërguar kështu Komitetit të Disiplinës së Dhomës Kombëtare të Avokatisë në Tiranë një ankesë kundër Çobanit, sa i takon jetës personale të Enit. Më herët qarkulloi një lajm në portale ku thuaj se ajo kishte ndërruar jetë. Lidhur me këtë, ajo vetë ka reaguar. Thank you.